Rikthimi, rikthimi, në transmetim të drejt për drejt për pjesë në fundit ka fesheto. Ore, që am banë mëndë ti nga mbrëme e ote maturës, nëse më banë mëndë, gjë, apo... S'maj mërë me thëmë drejten. Që atëre kështë fillu me këshu festa, të egra. E kështë fillu me për paro. Ah. Unë vajta i bom. Shkove gati. I gati. E qartë, e qartë. Do të tasim, në fakt, për një mbrëme mini mature, se kështë quet kjo tani kur mbaron provimet e lirimit. Mini mature, bo në safeti. Ajo është mini mature. Jo, jo, jo. Nuk duhe nga trojme atë, se të flasim për një gjemë me vërte shumë të këtëshme, do të spostojme në Ferize. Ferizaj. Ferizaj, në shkolla 4 prili, dhe të flasim për Lorikun, dhe mbi gjitha Loriku vjen jo vetëm, vjen me Fisnik Halilin, tani duhet jenë bërë shok, në fakt, Fisniku është fotograf, Loriku është në ekran, mirë mëngjes të dyve, mirë se erdhët. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë mëngjes. Loriku, në jam kurios për një gjë, mund të di pse ti e mini maturanti më i famshëm në Shqiptari këto ditë? I falenderoj shukët edhe këtë fotografin Fisnikin që mi ka shpërndohë rrëtës në për rrëtës sociale shumë a shukët që janë kujdisë për qatë notë. I falenderoj shumë. Absolutisht edhe ne i falenderojmë ata dhe sigurisht nga kanë emocionuar fotot e tua, fotot që ka shkrepë për Fisnik Halili, i cili është djali me bluzën e bardhë në ekran. Fisnik, e pare njërë më trego për jetimin tëndë, se besoj, jem su me këto eventet, me këto nejet, me këto festat, që zakonisht ka një rukëtim tjetër, nuk është se arrin të emocionojnë publikun masiv. Po, unë fotografoj që një kohë të gjatë, po, me vërtet, kjo moment kërë e këmë fotografu, ka konë ndërma emocionus me herë. Aty nga ishim në salë, të okrit me fillu kjo, kjo erë pak si me vënesë, e dhe gjithë duat të rëketën. Unë aty shumë u të përreqeta dhe shkrepet ma shumë të që i këmë bëhë, i këmë bëhë të këti lërikët të mena në salë. Pas ne të fillu a jo, ne dollëm pak jashtë me qëndru së bë vatë, dhe do Loriku, fa më ndojtë sa fotët e me disa qokë ti. I realizova këto fotët Lorikut, dhe thash, ta bëj një publikim se është pak më ndryshë. Absolutisht. Nashta gjendje e ti, edhe këmë bo një përshkere maturant ma simpatik në Kosovë, u shpërndo kojgjo shumë portalet në Kosovë, po edhe në Shqipëri, edhe kogjë shumë është komentu për mirë diqka për Loriku. Sigurisht që është komentuar për mirë, ndërkom, të rego pak Fisnik një kuriozitet, ti e penga jashtë, si ishte kësjelja e moshatarve të Lorikut me të? Ma përshkuje qa pe? Shok, shoqe? Po, normal, unë isha i thirën nga, i kontaktuar nga shkolla që lëbëj fotografil për gjithshme dhe jo lëbëj fotoshëtën, ekstra për dikën, po, kolegë dhe Loriku. Unë dolla vetëm të kjo dhe ja bëjt disa foto të bukra. Ishte shumë e mirë, të gjithë e më shikonin mua dhe këtë lukja për fotografit. Pas taj filluan të vinë dhe pozonin foto shumë për të shumë që ti. Absolutisht. Lorik, të ndërko, sa zgjat i festa, më të rego ti detajet? Prej urës në 5 deri në urën 10. Nuk është abuzove, ha? Jo. U sot dhe mirë, nuk e të prove? Ja, jo. Ashtu të lumët. Ishte mbërë mje kontrolua shumë nga organizimi. Dhe sigurisht për këtë nga vjenë. Dëgjo se Feriza i njifet edhe për jetë në natës, kështu që duhet me qeni që këtë kujdes shumë kër flasim për Ferizajnë. Me gjithatë e Lorik, më trego pak përveç festës, shkolla si ka qenë për ty, tani i lave duart me ciklin e parë, e o që qafe? Shkolla për mua ka qenë shumë mirë, kam kaluar me gjithë shukët dhe shukët mirë, por edhe me arsimtarët kam kaluar shumë mirë, nuk kam pas kur farë pengise.
Në kjo është shumë lajmë i mirë dhe na bën shumë të lumtur. Po cilat janë dëshirat e tua, Lorik, tani? Qa të pret, qëfar do të doje të bëje? Dëshirat, masi e kam krya shkullën këtë, kanë qefë për me shkuar për kompjetera. Të asë kompjetera. Ne kuptoj, për IT. Po, IT. Dhe i është absolutisht një lajmë i mirë. Besoj, duhet tjetë e mundur, janë të përshtatshme edhe për rrethanat e tua shkollat, janë të pajisura? Po, këtë shkollën kur kanë qenë, në u konë e pires me mirë. Sa mirë? Kur e kumë përfëndu këtë shkollën, ta që si talë në shkollën e mes me qëtë drejtimin për kompjuterat, ashtë nuk e tijën e ashtë e pires me mirë. Letë shpesim që të tjetë ashtu dhe në mos qoftë, letë përshtatet sa më shpit, se këto janë nevojat e vërtetat njerëzve të zakonë shumë, jo debatet që humim ka. Po, Lorik? Po, do me thonë, që shkam ka përcu këto në këtë shkullën edhe pjarinat për më konë, këtë që edhe atje kam e ka përcu shumë një. A dhe jemi të sigur të për këtë dhe nga përqenë pa tjetër entuziasme jutë për jetën dhe këmgullja jote. Fistik, sa e pritshme është emocionohesh dhe të prekesh në përkëshur rastesh? Po, është e pritshme se, në të thonë drejten, janë të rola këtu edhe kërë e shë një nëzënës në tjetër gjendje të festu me ta, është pak ma emocionuese se normal nëzënës atyre që e festojnë edhe për të është gjëzim një farë mënyre që po e festojnë. Po kur e feston bashkë kjo me ta, gëzohesh më shumë. Dhe më shumë dhe saj edhe për nësim vënsë edhe për gjithë. Absolutisht, absolutisht. Unë të komplimentoj për fotot, sigurisht, dhe mbi të gjitha të bashkojme për të ruar Lorikun tani një karrierë të jashtëzakonshme dhe suksesshme. Shpresoj, të kalojë sa më mirë, sa më shumë suksesë. Pa asiloj problemi me asnjë hapësirë integrimi, gjithçka që të duhet, le të shpresojmë që do e gjesh Lorik dhe të kesh mundësi të tregosh veten pa llogaritur pengesat që të duhet kalosh. Prindrit janë të gëzuar? Po, shumë. Ashtu duhet, ashtu duhet. Dhe ne jemi të gëzuar, Lorik, të falenderojmë, të urojmë gjithë mirat. Tung. Tung. Mirë shumë. E përshëndesim Lorikun edhe Fistikun gjithashtu Genti. Do ikim të harrojmë një tjetër ditë? Të harrojmë? Poshtë. Do ikim qik poshtë. Mi qëndashme, ne kemi pak fare punë të rëndësishme, asë gjë korruptive. Asë një shkëmbim lekësh, vetëm e kamarierin. Ndrojmë lekëne. Me gjitha të falimderit shumë për çdo sy dhe vesh që na keni kushtuar ditën e sotme. Bashkë do rishihemi nesër, është kjo fillimi i javës të kafe shjetë. Jo, edhe mund të ndrojmë. Po në ndruan. Jo vetë ne, mund të thotë Rama nuk më pëlqen vëlla, edhe do të thotë. Dakor, shihemi nesër në 7:00 këtu. Po të përshafim.